Pas skandalit të publikuar në media ditet e fundit për zbutjen e akuzës në daj nën të antarëve të fisit raja, lidhur me dhunën barbare të ndodhur në daj dy kushërinve Bilbile Jashar Maja, Prokuria Tiranës ka vendosur të ribëj ekspertizën mjeko ligjore, për këtë qështje në nga veprimet e para të bëra për i vetëm një eksperti, Elton Seranit, këtë her janë saktuar tre mjek ekspert të cilët do të bëjnë, egzaminimin e dëmtimeve të shkaktuara me sendet të fortan da Jashar dhe Bilbil Majës. Eksperti Elton Serani dërgoj në prokurri më herët konkluzionet e ti, ku pavarësisht tyre së gjumtyreve dhe kockave të kokës e klasifikoj shkallën e dëmtimit si të letë. Pas më vërritje së konkluzioneve në fjalë, prokurria rikualifikoj veprën penale nga plagosje rënd me dashje e kryrë në bashpunim në plagosje të letë me dashje, duke lën të hapur mundësin që dhunuesit të mos bënin as një ditë burg. Kjo në gjallë reagim të ashpër në opinion, por edhe nga pala e dëmtuar që paralajmëroj, ka dhëzimin e mjekut ligjor dhe të prokurorit të qështjes. Ndërkoja Sharmaja një nga të dëmtuarit kishtë e firmosur të martë një deklarat në komisariatin e fushkrujës, ku shprehi se nuk do anë kimon të vendimin, dhe se me familjarët e ishtë deputetit socialist Rahman Raja nuk do të kishtë as një problem. Lidhur me këto moment, në deglarimet e ti mediatike, jashar Maja tha se përmbatja proces verbalit nuk ka qenë në vullnetin e ti, por e imponuar dhe se nuk e ka ditur qëfar ka firmosur. Aj tha se do të ankimonte edhe vendimin për zbutin akuzës ndaj rajave, njëherësh me kalzimin që do të bëndë ndaj prokurorit dhe mjekut ligjor.